Menaxhimi i mbetjeve urbane i kushton jo pak tatim paguesve në qytetin e Durrësit, por ajo që shihet në teren duket që situata është problematike. Mbetjet e bashkisë së Durrësit dhe të njësive të saj administrative vazhdojnë të dërgohen në inceneratorin e Tiranës me kosto ju të ulët, që kur qeveria shqiptare investoi 15 milion euro për të ndërtuar ekoparkun në fushën që dikur shërbente si vend depozitimi në Porto Romano. Por, situata në teren tregon se menaxhimi i mbetjeve po përballet me mjaft vështirësi. Koshat e mbetjeve në të gjitha rrugët e qytetit ka nevojë që të pastrohen më shpejt, pasi që në orët e para të pasdites ato janë të mbushura dhe deri në orët e mbrëmjes kur nis dhe të rreqja, mbetjet përfundojnë në rrugë. Ishte Këshilli Bashkiak i Durrësit që shpalli emergjencë mjedisore për mbetjet pak vite më parë, që më pas fijoi me miratim propozimin e qeverisë shqiptare për ndërtimin e një sistemi transferimi me vlerë 5.5 milion euro dhe depozitimin e mbetjeve me tarifë porte te koncesionari i Sharës me vlerë 40.57 euro për tonë gjatë një periudhe 20 vjeçare. Bashkisë së Durrësit në vitin 2021 ju dha mbështetje për menaxhimin e mbetjeve të ngurta urbane, e cila kap një vlerë prej 430 milion lek në vitet 2022-2024. Por, dhe pse bashkia dhe qeveria janë investuar në menaxhimin e mbetjeve të Durrësit, situata, siç e shohim të gjithë, në teren nuk është përmirësuar.